Zonja dhe zotëri, përshëndetje, jemi në sezon e ri, futbolistik 2021-2022, është një sezon shumë i bukur, interesant, me risi. Natyrisht, Superliga vjen me një emër, vjen me a biznet, por nga në tjetër kemi dhe VAR. Do të jemi këtu për diskutuar për ndeshjet interesante në premier, me Dorisa Keçanin, e cila vjen nga Europiani, tashmë vjen në Ora Sport, përshëndetje. Përshëndetje Altin, mi mbrëma të gjithve. Okej, Dorisa, do ta nis me një pyetje. Si është më mirë të komentosh kampionatin Europian, apo këtu, a biznet Superliga? Tani të them të drejtën, unë e nisa me kampionatin Europian, kështu që këtë akoma se kam provuar, do ta them në fund fare të bjaka. Okej, mirë pra, shkojmë, fillojmë. Okej, kemi tëftuarit tonë special, Eduard Gjupa, specialist i futbolit, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Florian Nërica, specialist i futbolit, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Albano Janko, specialist i gjukimit, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Trevisa Tufa, gazetar, mirë mbrëma dashur dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Mevlana Dili, është futbolist i Vllaznisë, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Na vjen nga Shkodra, ka Shkodra. Këtu do të ndalemi një çik, ka ardhur nga ata që ndërmbrojtës të mirë. Po. Dhe Jon Hoxhallari është specialist i Tiranës dhe gjithashtu specialist i goditjeve dënimi, se më the e ka të majtën, si ishte ajo? E ka të majtën, do më thonë pushka nuk është gjë. Dhe gjithashtu kontakt, përshëndetje dhe mjese e shikon në gjallare, Dorisa është brënda, këta lojtarët që bëjnë goditjet mirë, shikon. I shikojme, sidomos këta që janë të veçantë me të majtën. Okej, okay, kampionati tashmë ka një emër të ri, ere parë në Shqipëri, që quhet a biznet Superliga. Shikojmë kronik dhe jemi këtu. Tjetër. Mirë, jemi rikthyer. Edi Altin po mendoja sa mirë tani po, ka një emër karakteristik. Natyrisht është pozitive kjo, prandaj ne do flasim edhe me presidentin e Apollonisë dhe presidentin e kompanisë a biznet zotin Koço Kokdhima. Përshëndetje zoti Kokdhima. Mirëmbrëma. Urime njërë për hapin pozitiv tashmë në futbolin shqiptar, për ertë parë në Superligë, në vjen një emër, kompania a biznet. Sa e vështirë ka qenë që ju t'jeni aty? Cilat kanë qenë tradativat? Është padyshim për ertë parë në Shqipëri shitja e emrit të kompeticionit më të lartë sportiv, si që është tashmë ky kompeticion që ka emrin a biznet superiore. Vetëm nëse më ndihmon pak, ta ngrini pak kokën sipër që dukeni mirë në ekran. Faleminderit. Tu jemi perfekt. A biznet superiore dhe jo a biznet superliga, kështu që në vendet e tjera është një përvojë shumë e maturuar shitja e emrit të një kompeticioni, sidomos të atyre kompeticioneve të nivelit më të lartë. Ndërsa tek ne, ka pas një rrugëtim relativisht të vështirë, ka dështuar më shumë se njëherë përpjekja për ta shitur këtë emër, por më së fundi është bërë realitet. A biznedi ka perceptuar, ka konstatuar një vlerë të rritur tregu të emrit të kompeticionit të klubeve të nivelit më të lartë në Shqipëri. Kështu që këtë vlerë e ka përkthyer në ofertën për ligën dhe FSHF-n që është pranuar dhe tashmë kemi një marrëveshje, kemi një kontratë që kampionati i klubeve të elitës së Shqipërisë do të quhet në 3 vitet e ardhshme a biznet superiore. Okej, të bëj një pyetje, kush fiton më shumë nga kjo marrëveshje, futbolli shqiptar apo le të themi ka dhe shumë interes kompania e zotit Kokdhima, kompania juaj natyrisht? Shiko, kompanitë nuk bëjnë gjëra për të humbur para, natyrisht. Okej. Por po, edhe askush s'duhet që t'ju kërkoj kompanive që të humbin para, se për menaxhmentin e kompanive kjo do të ishte një marrëzi. Që ato të kërkojnë të bëjnë gjëra për të humbur. Dikush më ka thënë është shifër shumë e madhe, është e guximshme, zotit Kokdhima, për momentin. Por, unë duaj që t'ju them diçka që a biznesi nuk është nisur nga, si me thënë, nga si a përfitim, për të përfitim për vete. Okay. Ma dje, për aqë kosa do të drejtoj unë a biznesin, mund t'ju them shumë
shumë seriozisht që vlerat që ne do të nxjerrim, kompania do të nxjerrë nga ky bashkëpunim do t'i dedikojë të gjitha për klubet e kategorisë superiore. Sa më shumë rezultate të përfitoj Abisneti nga marketingu në këtë bashkëpunim, aq më shumë përfitime do të kenë klubet e Abisnet Superiores. Madje ju a them të gjithë përfitimin e kompanisë ne do ta destinojmë për këtë kompeticion dhe për këto klube. Okej, po për ironit të faktit dhe të fatit, Apolonia është në një ligë më poshtë, zoti Kokdhima. Shiko, vetëm skuadrat e kategorisë superiore përfitojnë. Sigurisht, por Apolonia është një çështje tjetër. Apolonia është një klub jashtëzakonisht i mirë. Jo se është klubi ku unë jam aksioner së bashku me bashkin. Jo. Apolonia është një ligë më poshtë edhe për vështirësitë e veta të rritjes, por është një ligë më poshtë edhe për si me thënë, kosto që nuk janë saj. Kështu që kjo është tema për një... Okej, dakord, vetëm me që ju jeni dhe presidenti Apolonisë dhe është vetëm kategorie superiore. Okej, do t'i hapet orekë si klube, kompanive tjera, mbas ti hapit guximshëm tuajt në të ardhmen? Ne do bëjmë propozimet tjera rrugës, po? Edhe do t'a pasurojmë ofertën tonë. Unë jam i sigurt që kjo ofertë do të rritet minimalisht edhe 30% brenda këtij viti ndofta, në qoftë se ky është lajm. Edhe liga do të jetë e hapur për propozimet tona që i arrisin vlerën emrit të Abisnet Superiores. Nga ana tjetër jam i sigurt që ne do ta lëm këtë kompeticion ose më sakt ne nuk do ta lëm, por jam i sigurt që në garën e ardhshme ne shpresoj që gjërat shkojnë mirë, shumë mirë, dhe unë besoj që me gjithë zhvillimet e tjera dhe projektet e tjera që do bëjmë në kuadër të këtij partneriteti dhe bashkëpunimi, të kemi të paktën një shifër dy fishe pas tre në sezonin e katërt, pas tre sezonesh. Mirë. Zoti Kokdhima, falenderoj për këtë lidhje dhe për kohën që na dhatë. Dhe të uroj me kompanin Abisnet Superiore tashmë, që është sponsori zyrtar, të keni një bashkëpunim të frytshëm dhe afatgjatë. Abisnet më lejo vetëm një fjali. Po? Abisnet nuk është me zë, Abisnet. Por është Abisnet, ma di është me dysë. Njërë tjetër... Dysë, po pse i keni gjetur këtë emër? Nuk ja vështirëson pak shqiptarëve me dysë, sepse në gjurë shqipe nuk... Jo, nuk e vështirëson, se lexohet shumë thjesht. Po? Emrin, për kur është gjetur emri në vitin 1998, po? Them që Abisneti është kompanija e parë e licencuar për internetin komercial në Shqipëri. Dhe kur bërëm emrin, unë i kërkova mbështetje një miku tim, Neki Frashëri. Po? Ish profesori im në Universitet në Informatikë, i thash duhe një emër unik në botë, që të mos jetë përdor kur. Dhe Abisneti është ndërtuar me një algoritm të caktuar për të qenë një emër unik në botë. Mirë, dhe tani me këte internet dhe futbolistët do i qojnë në kodion mesajë dhe gjitha njëri tjetër, nuk do i jepet vetëm tjera të abonentët të tjerë. Të falenderoj për këte lidhje, ishte kënajsi. Okej, Zhuba, është diçka e re për kategorinë superiore, apo jo? është diçka që... Abisnet superiore. Dihet që Zoti Kokdhima ka qenë gjithmonë... Me dysë, me dysë. Ka qenë gjithmonë novator për sa i përket, jo vetëm këtyre zhvillime, po dhe në futbol, ka marrë gjithmonë nisma cilat i kanë dhënë prioritet të zhvillimit futbolit profesionist. Mendoj që është fatë që Superliga futet në këtë lojë sistemi, po mendoj që të futet dhe kategoria parë, qoftë edhe sistemet e tjera, sepse në kohë reale, qoftë pjesë e informacionit, po qoftë edhe mënyra se si këto mënyra inicijative janë në zhvillim të futbolit dhe të brezit të ri mund të quen. Është risi do risa, se do të pysë rrizën pra për këte, ke nga kampenati. Fakt risia që ka si elta një sjemi në doni ju nga nga profesionale. Ti pranoj pyetjen se të takon, po asë kusht tjetës mund t'i bëjtë, sidomos ky Sulqa, sepse ky u trëmbë. Që ta dish, prej me, dhe ka qenë përbalme edhe dolin në kra.
për t'ju shmangur diskutimeve, debateve, normal që ka pasur me mua, tani ri atje dhe s'ke të drejtë të debatosh. Si e për në informacionit. Sepse nuk je në gjendje, s'ke të përgjigje, se këshu i bje. Po të qëndroje stoik, do rije për balë dhe pastaj... Jo, është tjetër puntat, respekt për ftuarit, jam në i pozicion tjetër, bëse do të kujtoj. Do të kujtoj, kujtoj. Ka ndryshuar pozicionit, së tani e për një informacionit se e moderatorit. Ja, për njërë të bërtetës ka qenë momentet bugra që këtë. Si do të bje në syzë tani, se kjo është pyte në me, si do të bje në syzë. Okej, për bëhot lutëm dhe pytjes Doris. Atere. Unë mendoj që futbolli shqiptar ka ecur dhe kampionati i fundit tregoi një rritje të jashtëzakonshme. Mendoj që formimi i ligës është një risi e para dy sezoneve, por që i ka dhënë një shtysë akoma të madhe. Mendja biznesmene e drejtimit të futbollit detyrimisht që është një plus shumë i madh. Brandi i Abisnet, që është, siç e tha zoti Kokdhima, kompania e parë shqiptare për internetin komercial, është një diçka pozitive. Por mbi të gjitha është serioziteti i ekipeve shqiptare, ato që kanë bërë që në dy vitet e shkuara në kupat e Evropës, ekipet tona të kalojnë turet e para, të krijojnë potenciale nda financiare nga aktiviteti i UEFA-s dhe serioziteti i madh që ato kanë përshkruar të gjithë kampionatin. Pra kampionati i vitit që i sezon që shkoi ishte fantastik dhe ky që vjen do tjetë akoma më i fort, akoma më entuziast, akoma më i bukur. Dhe kjo është arsyeja që pse biznesmenët janë në gjendje që të arrijnë në këto marrëveshje, në këto kompromise, në këto financime, për të dhënë një shtytje më të madhe dhe kështu shkallë pas shkallë. Pra njëherë ngrihet futbolli, njëherë vjen financimi, pastaj ngrihet futbolli prapë, vjen financimi tjetër. Okej, marrëm edhe një mendim gjithë, bëjmë një xhiro, domethënë për emrin e ligës është rritja më e madhe, të paktën në futbollin shqiptar. Janku. Është emri i ligës i superiores me Abisnet nuk është risi vetëm shqiptare. Bota ka kohë që për ne është edhe parë. Më fal. Bota ka kohë që e përdor dhe është një gjë shumë e mirë. Sepse normalisht është një punë shumë e mirë e federatës për të bërë jo emrin Abisnet, sepse ishte një pjesë, ishin shumë firma për të fituar këtë emër. Dhe është një financim për futbollin shqiptar. Absolutisht. Por derisa është një financim për futbollin shqiptar, nuk mund të shikojmë vetëm financim për Superligën, pavarësisht sepse Superliga ka emrin Superliga Abisnet Superiore, por këto të ardhurat do shfrytëzohen për futbollin shqiptar. Lëviza, çfarë mendimi ke për këtë? Dhe unë të njëjtin mendim, të them drejtën, kam si parafolës të mirë, është diçka shumë e mirë, do të shërbejë shumë futbollit shqiptar. Dhe mendoj që si që tha dhe zoti Kokdhima pak më përpara pas 3 vitesh kur të mbaroj kontrata, do të ketë akoma më shumë konkurent që do të rritet dhe të çmimi dhe kjo do të shërbej në favor të futbolit tonë. Mendoj që në të ardhme do ketë lëvizje të reja, është vetëm fillimi, është vetëm starti i rrugës gjatë një prej kolonave që liga mund mbahet, apo jo, në tardë. Pikërisht, është vetëm fillimi, sepse supozohet që kjo gjithë mos të ngelin vënd, po të përparoj. Oke. Mirë, me vlanë ju vetë si futbolist, që jeni më në brendësi, si e mendoni? Po, të thëmë së drejtën, nuk di qëfar të mendoj, se fundi nuk është që kemi shumë interes. Mirë, po, gjithë shka që është e mirë për Superligën dhe për Shqiptarët, është e mirë sardër. E jo? Ajo që tha me Vlani, gjithka që është e mirë për futbolin, jurojmë suksese për bashkëpunimin. Oke, kemi i rrisi, po e di. Jo, në dohet përshëtoj e diçka, se i kuptoha djemë shumë mirë, do më thënë se i kuptoj nga nga teknike më shumë. Kjo është diçka më shumë përsa i përket pjesës marketingut. Edhe presidentës, cilët shpresoj që kjo pjesë, kjo nisën të futet dhe ke klubet. Se duke futet dhe ke klubet, jam kurios, nuk e di që zoti Kokdhima e ka promovuar logon e kompanisë në një nga fanelat e... Po, do jetë në fanelat. Jo, jo, të tërë ekipet, të tërë ekipet djevë, do shikojmë në ndeshje. Në kraun e kanë pasur lojtarët, Adil e di sepse edhe Ozellari kanë luajtur dje, kanë pasur Abisnet Superiore të ngjitur në kra, dhe logoja e Abisnet Superiore s'ka qenë
në pjesën karshiku, edhe, ka edhe në gjithë kronikat e biznesit. Jam dakord, po unë do isha me tjetër mendim, do isha që të vijë në pjesën e përparme të pjesës. Mirë, pastaj ato janë marrëveshje që bëjnë marketingu ato do të shtohet, do të shtohet akoma më shumë qoftë në kupat e Evropës. Një nga skuadrat kryesore tona do marrë pjesë, do marrë edhe me këtë logo, do jetë akoma një promovim shumë më i mirë pas sa të ketë reklamës. Jete vari, tani nuk ka më golja, kështu prandaj kemi edhe Albano Janku, këtu që të na sqaroj çfarë bëhet. Me VAR ka qenë në Europë, po ka ardhur këtu. Emri ishte në Europë, ka ardhur këtu, më duket po vjen dal nga dal këtu. Po shikojmë një kronik për VAR-in, sepse është shumë interesante. Edhe këtë kemi risin në kampionatin shqiptar, a biznes Superliga. Mirë, jemi këtu, jemi me specialistin e gjykimit Albano Janku, i cili, më mirë se kushdo tjetër na i thotë çfarë ndodh. Si ne shqiptarët e pranojmë VAR-in, sepse kemi çik të vështirë, duan vendosim vet ndonjëherë. Jo, këtë e pam edhe në ndeshjen e kampionatit të UTA Partizani, po. Gjithsesi ishte VAR-i, patëm kontestime. Por nuk është ndodh vetëm në Shqipëri. Tash të fillojmë me pjesën e VAR-it. Pastaj vazhdojmë me pjesën e dytë. Okej. Okay. Është një investim vërtet shumë i madh i Federatës Shqiptare të Futbollit. Pjesa e VAR-it, sepse kemi shumë shtete të cilat me futboll mbase me kampionate më të mira se ne, të cilat nuk e kanë implementuar. Sepse normalisht është një investim goxha i madh. Por VAR-i është ka filluar duke parë dhe ndeshjet e jo vetëm të kampionateve më të mira që ne shikojmë në televizor, por edhe në evropian dhe në botror. VAR-i është bërë domosdoshmëri për të eliminuar gabimet arbitrare. Çka do të thotë? Nuk do të thotë që arbitrit mos ketë iniciativë për të marrë një vendim në fush, duke pritur gjithmonë çfarë do vendos VAR-i, domthonë çfarë VAR-i do të rekomandojë. Një arbitër i mirë përdor VAR-in më pak. Jo, absolutisht jo, sepse unë do shpjegoj a pas hapi dhe me ndeshje, momente dhe me ndeshje tona, me këtë javë të parë që patëm, që ka momente të cilat janë shumë të vështira, të themi të drejtën, për të parë në fushë. Përjetimi në fushë është shumë i vështirë. Ti vetë ishe arbitur më i mirë me VAR apo jo njerë, se shumë që të shikojnë tani i kujtojt bilbili jotë, si ke fërshkëllyrë. Të them të drejtën, brezi im, unë kam ardhur, domethënë unë kam mbaruar me fundin e sistemit audio dhe nuk e kisha qetë sistemin audio. Bipin e flamurit po, por megjithatë prap edhe pa bipin e flamurit unë ktheja kokën nga asistenti për të parë kemi apo jo. Mirë, themi këtu, ditë të sotme. Jemi te VAR-i. VAR-i normalisht është eliminimi sa më pak ndërhyrje dhe sa më shumë eficiencë në fushë. Kjo është motoja e VAR-it. Të gjithë themi ne, përdorimi i VAR-it ha ko, ose argjon ko në një ndeshje futbolli. Si pas matjeve dhe statistikave të bëra, nga FIFA dhe nga UEFA, VAR-i argjon jo më shumë se një minut ko shtes në, dhe më 90 minuta është loja, po të kemi ndërhyrje të VAR-it është 91 minuta. Po mirë, nuk i ka ikur emocioni pak futbollit me këtë gëzon të heqim, jo, pref, sepse mba dorën zemër, angthi madhi shumë. Ne të tër mendojmë në ka momente, për shëmbull, të jemi konkret. Ne djeshim të dy bashkë në Shkodër, më falë, në Laçë. Ishte momenti i 11 metrëshit të dhënë për Vllaznin. Personalisht, nga fusha, më dukë, sikur Hakle, Kërceu, sepse ka kërcyre shumë, ka bërë një jumping fantastik, dhe se kuptova se si aji u dëmtua duke hyrë doktori në fush, por vetëm një kamer, ajo ma sporte, ka parë që kemi një stamping, kemi një shkelje në këmpë. Okej, që mos ngjelim të rasti, Alban. Jo, këtë arbitri në fush nuk të ipte. Alban, do më thënë, anët pozitive dhe negative që nga sjellën VAR-i. Po, o gjallari. Dhe është anulluar një mesazh. E njëta gjë po dje ishte në Tiranë. Një 11 metrësh i dhënë, ja ku duar. Është dhënë 10 metrësh dhe është anulluar me VAR. Do kemi futboll më të mirë me VAR apo jo? Po besoj se. Po pa kontestime. Nuk do ketë kontestime. Vendime më drejta. Si? Nuk do ketë më kontestime. Futbolli do jetë më i mirë. Jo, më i mirë, më i sakt. Më i sakt. Mendoj që puna e VAR-it është një punë shumë e mirë.
Po të mos ishte vari, mendoj që kurën e kurës nuk do të ishte penaltia jo e Vllaznisë që ndodhi dje. Mendoj që edhe arbitrat do ta kenë tani më të lehtë. Por ne gazetarët do kemi më pak punë, na morën punën ne se me Moviola merreshim kompania dhe ne nuk zierim. Kompania do të kemi pak lekë dhe do jetë më efikase. Si bie Flori? Flori? Ne domethën pak më pak Moviola. E para herë që futbolli rëndësinë ka në marrjen e drejtë vendimeve. Vendimet e arbitrimit përpara quheshin të pa, domethën ishin të pa. Po janë pa kontestueshme. Pa kontestueshme. Sot vet arbitrimi konteston vendimet e tij, por i konteston në mënyrën më drejt mundshme sepse shkon drejt një perfeksionimi nëpërmjet VAR-it. Kështu që në këtë aspekt futbolli po bëhet dhe më i shpejtë dhe më cilësor. Dhe mendoj që VAR-i është i detyrueshëm. Dhe për ato federata që Albani përmendi që s'kan mundësi financiare, ato të gjejnë mundësi financiare ku i kanë, duhet të vendosin sistemin e VAR-it se s'bën. Sot mendoj që është detyrueshëm. Në fillimet e tij përpara disa viteve, edhe unë mendoja që VAR-i e kthen lojën pas. Mendoja që umbet entuziazmi i shënimit golit, dinamika e aksionit e kështu me radhë. Megjithatë, kur i rikthehemi në vëmendjes, janë disa raste ku në mënyrë natyrale arbitri mund ta marrë vendimin në gabim dhe kjo quhet pjesë e lojës, ndërkohë që me VAR shikohet që ky gabim mund të ndryshojë rezultatin e ndeshjes, mund të kështu dhe gjithë rrjedha mund të marrë për të punë. Prandaj mendoj që VAR-i është i drejtë. M'fal, Flori, të sërë dhe dy gjëra? Po. Me që po flisin për varin? Ke 2 minuta se duhet shkojnë. E diti, e kërkojnë lekë në televizion. Jo, mund të është edhe më mrapa. Që se dojmë sërë dhe për varin, varin nuk është 2 minuta. Jo, 2 është tani. Pas të shkojmë reklama, arrivim. Jo, vetëm se duhet dim dhe diçka. Duhet dim dhe diçka. Që është një, nuk është kështu si që e thua ti që erdi vari. Së kërë, do më nishtë aty edhe erdi. Më dhe në vari është një investim 2 vjeqar i Federatës Shqiptare të Futbolit. Tani, punon federatë e dytë, më dhe do bimë. Nëse do të federatë punoj, edhe janë specialistë futbolit, tani do të meqë shtimu një nga të dyja. Jo, nuk ta e që asë federatë dhe akorda. Mirë federatë a je bërë, edhe mirë. Urime federatë si e bërë, po e kam bërë dhe federatë atyra, jo vetëm shqiptarë. Mos ta them. Jo, me ta thush. E disa trajnime është për arbitrat kaltinave. Po trajnimet janë 2 vjeqare. Se nuk është këshu. Ishte pandemi. Edhe ata njerëzit që janë pjesë e sistemit VAR, pra ata që gjykojnë brënda furgonit, që shojnë pamjet gjitha me radhë, janë trajnuar për muaj me radhë. Janë përzjedhur, janë trajnuar, janë përzjedhur, janë trajnuar. Dhe sa ka ardhur produkti dhe i këtu. Ishte online me FIFA-n, plus ka në ardhur 2 erë instruktorët më të mirë, ka ardhur themelusi i VAR-it, dhe ka të bërë trajnim për arbitrat shqiptarë. Mirë, tani është koha të kalojmë pak në publicitet, më pas do rikthehemi në studio. Publicitet. Mirë, jemi sërish në Ora Sport, jemi në emisionin premier për sezonin e ri futbolistik. Kemi dy risi për sa i përket këtij sezoni. Fillimisht kemi emrin e kategorisë superiore tani, Abiznet Superiore, kanë tjetër VAR. Janku, nuk do zgjatem. Që mos u mbas kohë dhe vazhdojmë më prapë. Arbitrat shqiptarë kanë kohë që i trajnohen për sistemin VAR. Duke qënë edhe pjesë online, sepse kemi qenë moment të i vështirë pandemie, ashtu kanë arrur edhe dy instruktor të FIFA-s, një nga të cilit është themelusi i sistemit VAR, i cili ka trajnuar arbitrat tanë. Duhet jemi pak të qartë ku ndërhyn VAR-i. VAR-i ndërhyn në gjërat e dukshme dhe të qarta. Do më thënë, ndërhyn në kartonin e kuqë, jo kartonin e dytë të verdhë, në pozicionin jashtëloje, kur kemi pozicion thjesht jashtëloje, vonohet sinjali, kur kemi dy luftim të sulmusit, flitet shumë që ose keni vënë parë dje më duke si që Atalanta, është diskutuar shumë goli i Gjimshidit. Në këtë moment dërhyet shifet rishikimi në fush, sepse pavarësisht se shtypi italian, pjesa e stafit Atalantës, fliste që nuk e kuptojmë anullimin e golit, za sulmusi i Atalantës, Zapata, kërceu dhe dy luftoj. Në momentin e dy luftimin, kër kemi dy luftim që ishë në pozicion e jashtëloje, VAR-i i sugjeron rishikim në fush arbitrit dhe arbitri rishikon. Kemi apo jo pjesë të pozicionin e jashtëloje. Pra ndaj ka nëllur golin dhja. Kemi ndryshim identiteti. Do më thënë, kartonin e ka bërë faulin Albano, dhe kartoni ipet pa dashje, ipet Altinit. Dhe në moment, këtu VAR-i përsëri ndërhyn për këtë pjesë. Sot dëgjova në një kanal televiziv, që
UEFA ka ndaluar heqjen e lajmi i gabuar, ë heqjen e APPP-s që është rifillimi i aksionit nga një faul, rifillon sulmi dhe bëhet gol. UEFA e ka hequr, u tha sot në një kanal televiziv, gjë shumë e gabuar që mos e keq e dipertojmë nesër lojtarët që e kanë dëgjuar. Informimi duhet të isaj. Në qoftë se aty çdo gjë në VAR monitorohet. Dhe shënimi i golit, në momentin e shënimit të golit, arbitri vonon rifillimin e lojës derisa merr konfirmimin që çekohet gjithçka. Çekohet. Është i sakt apo nuk është i sakt? Ka kamera, incizime, të gjitha ngelen aty, i ka federata të gjitha. VAR, jo më është furgoni. Janë dy kamerat e VAR-it, dy të avarit, dy janë kemi operatorit. Ne specialist alban për VAR-in, sa kemi? Momentalisht janë trajnuar të tërë arbitrat, por momentalisht fazën përfundimtare të certifikimit kemi 7 kryesor dhe 7 asistent. Më 7 janë avar dhe 7 janë var. Edhe njerë këta që të sharojmë, 7 janë var dhe avar. Të qa do të thotë kjo? Po, kemi var, avar, var është kryesori. Po. Avar është asistenti. Po, sharojmë, fal, prandaj, avar është asistenti, kemi dhe operatorin. Po. Se cili ka 2 pjesë kamerash. Po. Janë 6 kamera në furgon. Po. Në momentin që ndodh një incident, po. Menjëherë vari i fokusuar, këtu gjithkohës i fokusuar, jesi radiokonisti ti ke bërë këtë punë. Po. Vari flet me vete topin e ka po që ti gjithkohës ti i fokusuar. Qartë. Dhe në moment që ndodh një incident, vari direkt me operatorin zgjedh kamerat pamjet më të mira që ta shikojë. Që ti rekomandoj arbitrit rishikimin në fush, siç ka ndodhur rasti i dieshëm i Tiranës, ose rasti i penaltis së Vllaznis, ose rasti i Partizanit në penalti, dhe në atë moment avari fokusohet jo te pjesa ofsaidit, fokusohet te momentet e tjera. Ta përmbledhim Alban që të diskutojmë pra për varin, se do kemi momente. Okej, e ne do shkojmë shpejt, shikojmë rezultatet e javës së parë, pra javës premier, rezultatet të cilat na vinë në monitor dhe më pas tabela e klasifikimit. Jam pikërisht tom, ndihmon Dorisa. Jemi në javën e parë, Teuta Partizani 1-0, Tirana 4-2 kundrejt Skënderbeut, Laçi Vllaznia 3-5, Kastrioti Dinamo 0-2 dhe Egnatia 1-3 me Kuksin. Egnatia 1-3 me Kuksin, kjo ishin ndeshjet. Shkojmë edhe te klasifikimi, i cili pas javës së parë, pra është vetëm java e parë, Vllaznia Shkodrës renditet në vend të parë, vijoj me Tiranën, Kuksin. Pa, 3 pika në... Jo, 5 të parë dhe 5 të dytët. Po pra, si tani dhe moderatorin... Ka 5 ekipet parë dhe 5 ekipet dytët, po 3-0 pa 10 ekipet... Pra një sekund, moderatorin të lexoj Dorisa, tani është momenti. Po, ja, filloj. Vllaznia me 3 pik, Tirana me 3 pik, Kuksi me 3 pik, Dinamo me 3 pik, ndërsa Teuta me 3 pik, 5 të parë. 5 të dytat, Partizani 0, Laçi 0, Skënderbeu, Egnatia dhe Kastrioti 0. Faleminderit Doriza, faleminderit edhe Riza për fotografimin optik të tabelës klasifikimit. Mirë, shkojmë në ndeshja e parë, shikojmë Teuta, Partizani, kampionët fuqi fituan për balë Partizanit, rezultatin 1-0. Mirë, që ndeshje që në fillim, Teuta, kampionët fuqi, ka fituar me Partizanin, pretendent nga nga tjetër që ka qenë deri në fund kampionatit së bashku me Vllaznin dhe Laçin, por Teuta me emrat të rinj ka arritur të marri 3 pikë të para. Mendoj po përsëritet e njëjta histori që u përsërit dhe vjet. Teuta fillojnë me këtë ritëm, Partizani fillojnë me ritëm nga dalë, pati probleme me merkaton, po mendoj që Partizani dhe si vjet dohet skuadre cila do marri marshet e veta. Mendoj që ndeshja u humb për sa i përket pjesëve teknike, me i gol cili dihet tani, përveç se u bë gabimin mbrojtje, u bë edhe gabimin sulm humbje penaltis. Ishin dy ngarkesa psikologjike ke skuadra. Kështu që mendoj që skuadra Teuta si e pe me emrat të rinj. Teuta është skuadra e cila që ka vitet e fundit ka filluar menaxhon mirë, është për sa i përket spikativeve të lojtarëve të cilët kanë të ardhme, është futë dhe në treg përsa i përket tregut jashtëm duke i përgatitur lojtarë dhe duke krijuar një trampolin për qenë edhe pjesë e skuadrave tuaja. Mendoj që mas kaq vitesh eksperjenca e madhe e presidencës, ishte një frut shumë i mirë përsa i përket edhe presidencës,
Mendoj që eksperiencën e duhur në drejtimin e skuadrës Teuta e ka, por ajo që është më kryesorja, elementi që ka ardhur në skuadrën si vjet, mendoj që duhet futur shumë shpejt në punë sepse tani objektivat janë ndryshe. Shkon me petkun e skuadrës kampione, duke qenë që skuadër kampione, në të gjitha ndeshjet që do jetë, skuadrat të cilat do janë kundërshtat do jetë shumë motivuara. Janë gati Riza, skuadrat që në javën e parë taktikisht, le të themi ku diun fizikisht e interpretojnë lojën e futbollit ashtu siç duhet, janë fluente. Mos kthehemi te ato vitet e para 90-s, po, që koha e përgatitjes ishte shumë e madhe. Sot përgatitjet janë shumë të shkurtra, kryesisht bën me ndeshje dhe për fatin e mirë të dy ekipet kanë qenë pjesëmarrëse në kupat e Evropës. Pesë kampionate Partizani, atëherë që të kundërshtoj pak pesë humbje në start, në premier. Unë nuk thashë nuk mund të humbas një ekip në fillimin e ditën e parë të kampionatit. Unë thashë ata vinë të përgatitur në ndeshje. Pastaj rezultati i ndeshjes vendoset në aty. Ta shpjegoj shumë mirë Flori, pambase nuk e kuptoj. Është pjesa e periodizimit. Pjesa e periodizimit, domethënë planifikimi i skuadrës për sa i përket ciklit javor dhe ciklit që janë tre cikle afatgjate, këtu bëhet me 2 ose me 3 javë maksimumi. Po mbase kanë kupat e Europës të një struktura. Këto lloj cikli dhe skuadra duke janë gati se ka një problem aty. Forma e skuadrës që ta kuptosh ka ana teknike, nuk se ka ndëryrje Adili, sepse format domethënë gjithë ajo strategji për sa i përket ekipeve, kupat e Europës Adili. Nuk merret forma tani. Se do të thoshte diçka kishte një. Në tetor merret forma. Po, duhet pjesa rikuperimit që ti marrësh. Po, se këto ekipet që kanë luajtur edhe në kupat e Europës, jo, është pjesë fiziologjike sepse kanë bërë një etapë pushimi dhe kanë filluar nga e para. Po janë në vazhdimësinë e kampionatit dhe e kanë filluar atë. Janë, shiko, do të kuptosh, domethënë kupat e Europës dikojnë pozitivisht apo negativisht ndonjëherë kjo ndalesë. Adili, ju e keni provuar vetë. Sidomos vllazni i pengoi disi kjo dhe nuk patëm mundësi të bëjmë përgatitje fizike sepse edhe luajtëm një javë më shumë për shkak të kupës dhe pas kupës vazhduam afër diku 7 ose 10 ditë përgatitje ishim, jo për të marrë fizikun, sepse e kishim fizikun mirë, por për të qëndruar bashkë, për të qenë si një skuadër dhe pastaj normalisht që edhe gjatë kupave të Evropës e kaluam një rund dhe për fat të keq në kampionatin shqiptar nuk është se kemi shumë futbollist në skuadër. Shumica e ekipeve fokusohen të 11-12 futbollist, dhe ngarkesa është mjaft shumë e madhe dhe mendoj që më shumë i për transi rikuperimit pushimeve se sa përgatitje. Si shikon këta dy rivalet, se do shkojmë të ndeshja jote Laçi Vllaznia, po Teuta Partizani? Po, gjithë e din, atë janë një kockë fort për kampionatin shqiptar dhe janë një di skuadra që e bëjnë më interesant kampionatin, një rastisht edhe Teuta është kampionin në fuqi, të cilët i përgozoj, kanë bërë një punë jashtëzakonisht të madhe, se shumica flasin, ka dalë kampion. Ka dalë kampion mirë, po kanë punuar gjatë një viti, nuk është se e kanë dalë kampion për një javë. Dhe ishte shumë e dhimshme për neve se luftuam deri në fund dhe nuk ja arritëm. Për mu nuk ka, për mendimin tem, nuk ka kampion moral. Akoma qanë për kabinatin, akoma qanë shpirti për kabinatin. Po normalisht është e, për gjithë kanë di qanë shpirti, po duhet të pranoj. Aty e ke mendit, e të kabinati e ke. Është e vërtet mirë. Okej, do vim tek Vllaznia dhe do ngjelemi në bizetim. Zhupa, si pe këto ndeshje taktikisht, se ku diun çmë thoj ato manovrat e tua që ndonjë. Unë mendoj që është akoma shpejt për nuk i pe kështu, nuk i zbërtheve. Jo, stato kohë një skuadre me ndeshjet e parë fillon formohet grupi, domethënë merret ajo forma sportive si e optimale. Si e pe Kaçendi, lojtar kampionatit grek, kombëtare. Tani shpejt. Shpejt. Unë mendoj që shpejt, sepse lojtarët i kanë këmbët akoma, nuk i kanë të lirshme, domethënë. Shpejt, po i dha shumë dinamik lojës së Partizanit, ndryshoi shumë futjen e malës së Partizanit. Po Aleksi te Durrësi nuk pëlqeu, ishte super. Durrësi. Aleksi. Po, se nuk po them gjë, po gjithsesi mendoj që Partizani në deri në momentin që ishte që nuk ishte kaçe dhe mala në fushë, nuk kishte atë dinamikën sikur ran në gjumë dhe nuk po lidheshin dot me lojtarët. Shumë minuta duhet kishte. Edhe Daja vet në fund të ndeshjes tha që un fola me lojtarët dhe vetëm 25 minuta dhe mendoja që ndeshin tjetër mund të luajnë nga fillimi, sepse janë lojtarë që futen në hapësirat e vogla që ndaj kundërshtarëve. Dhe realisht i dhan shumë ndryshim lojës së Partizanit. Imagjino kur ato të përshtaten me ekipin sepse kanë ardhur ditën e fundit mercatos dhe Partizani shumicën e lojtarëve
lojtarve, gati 7 lojtari i mori ditë në fundit merkatës, kështu që nuk ka se si t'jenë përshtatur shumë mirë me njëri tjetëri. Të do të këtë mentaliteti grupit ka i të shpejtë, do të thëmë kjo pjesa e ndërthurjes. Përshtatja është proces. Nuk është element. Të dojnë që ti e merë dhe e futa, është proces. Është proces. Të marim edhe rastin e vjeqëm, që partizani e nisim ato problemet e veta, por nga 10 orë mbrapa, lojtarët edhe pse pa merkato, u përshtatën shumë mirë me njëri tjetëri. Imagjino tani që çdo gjë është nga fillimi. Po sarojmë një gjë që partizani kishte një statokor shumë mirë për sa i përket pjesës treningut, nga ana fizike ishte shumë mirë, ishte punuar në grup jashtëzakonisht mirë dhe kryesora në kampionatin shqiptar është përgatitja fizike. Që këto dy skuadra e ka bërë si vjet Tirana mirë, e ka bërë dhe Partizani. Okej, jelemi këtu te Tirana. Ka pasur zgjatje. Kryesoria përgatitje fizike kryesore nuk është në kampionatin shqiptar. Jo, jo, gjithë kompeticionet për kampionatin shqiptar sepse në pjesë taktike në çdo duale duhet të kesh potencë fizike. Jashtë vetja mundësi është vetëm mundësi tu futboll. Të tjerat pastaj janë, do të thonë, ke qejf që të tregosh në një element teknik. Mund ta bësh, por që të luash futboll realisht dhe të jesh fitues në një ndeshje futbolli, duhet të kesh. Me që kam lojtar në Tiranë këtu të kombëtarës, duhet ta shpërndaj bisedën, por pas kronikës Tiranës shikojmë çik bardhë blu se si kanë arritur të fitojnë ndeshjen e tyre në kampionatin e ri. Kronika. O Gjallari start pozitiv i Tiranës, natyrisht ndeshjen e parë, fillimi i mbar gjysmën e punës, i kemi në fillimin me djathën, na shkon mirë. Çfarë mendimi ke? Po besoj, siç e the edhe ti, është fillimi, është gjysma, fillimi i mbar gjysmën e punës, po nuk ishte se ishte një fitore shumë e thjeshtë. Po, rezultati nuk tregon njëjtën. Rezultati ishte një fitore e vuajtur, do të thoja unë, një shtys edhe nga tifozët që na u rikthyen më në fund që prisim gjithë të kohë. Na dha një shtys dhe ata për ta fituar këtë ndeshje. Kur tha ky 2 për kampionatin, tha A biznet superiore, rrisia e parë? Tifozët nuk i përmendën. VAR rrisia e dytë, tifozët i harrove ti. Po tifozët nuk janë tani më burë. Edhe një herë, ka një vit që janë në jo biznet edhe një sekondë mos na ngatro tash. Lere kim kombëtar. Nuk e bën diskalifikacion. Ke një problem më madh që futesh në media. Domethënë nuk bën rolin e analistit, ke dëshirë ti. Ti më mirë mos kishe qen futbollist, ishe bër gazetar më mirë. Problemi jot, domethënë ka qenë i madh. Riza, të një dhe këtë dash bësh gazetar. Të lutem, edhe jë, unë kam lutë futbol jërë. Po pra, të akord. Tani. Po skaleta nuk e bënd tje, bëjë. Po jo me skaleta, se a i thotë që ishin tifozët në stadium. A është kjo një gjë për të përmëndur? Të akord, në është pra, o Gjallari. Jo, për ne është gjëja e parë që mund të përmëndim. Që tifozët janë diçka rëndësishme për lojtarët, sepse është një shtys. Kur ke tifozërin nga mrapa. Okej, Tirana tashmë ka element të rinë, si është ky vit? Qa vinë ata lojtarë që ne ende nuk i njojmë, sepse ka nikur disa lojtarë kryesorë të Tirana, në base largimi fundit me Çelakin, ka nartë... U larguan disa lojtarë të cilët kanë qënë me peshë në ekipin e Tiranës, po edhe afrimet që janë bërë emrat të cilat... Janë cilësorë? Janë shkrirë me ekipin? Njihen në kampionatin shqiptar. Dhe asiq është Michaeli, Veselimaj që ka luajtur të kuksi, është Totre, Gjigja, që mos i arroj. Janë element të mirë të cilat kanë luajtur dhe janë të sprovuar në kampionatin tonë. Dok, dakor, Tirana është shqyrtur për gjithmonë historikisht për lojën karakteristik. Janë shkrirë këto me ekipin, apo do konë në duhur? Po, unë besoj që janë shkrije, sepse kemi pasur kohën e duar, se ne kemi filluar shumë më shpejt fazën përgatitore dhe tani i kemi kuptuar njëri tjetin, janë shkrije me grupë. Qa synimi keni këtë vit? Ne kemi synim të shofim gjithmonë ndeshjen, të fitojmë ndeshjen pasartëse dhe pasajnë... Po, ndeshjen e fundit, kamenatit, qa synimi keni? Ndeshjen e fundit për të arrim ndeshjen e fundit. Jemi akoma në javën e parë. Mirë. Zhuba, si e shikon ti? Unë shikoj që Tirana dy prurje mund ketë, do më thënë, filozofinë e Tiranës. Ngoja ka qenë pjesë e skuadës, njef mentalitetin, është lojtarë cili punon për para dhe lojtarë që tërheqë mirë qoftë në pikpamin fizike, në banë në tonus të mbrojtën kundështare, po është edhe finalizut shumë i mirë. Ka disa element, në base Tirana bërë një rekuperim shumë të mirë, sa e u largua një vita mos bëgaboj, dhe pati dificite përsa i përket finalizimit, pjesës ofensive, por ajo që është me kryesorja, kozjatja e fazë prejtore, i ka dhënë që përveç të marë një përgatitjet mirë
skuadra, po të njifet edhe pjesa mentale e mënyrës ekzekutimit lojës, se mase çdo trajner që ka që vjen skuadër, zgjidhja e presidencës ka qenë një zgjidhje drejtë, sepse edhe ardhja e shejt në skuadër nuk është se erdhi në momentin ku filloi fasa preparatore, po erdhi në një edicion që i pa lojtarët të cilët ishin pjesë e skuadrës, edhe në kampionat bëri ato rregullimet e veta dhe mbi të gjitha vuri pikat mbi për të qenë pjesë e edicionit që filloi. Mendoj që skuadra e Tiranës ka cilësinë e dur, ka lojtar që përveç anës fizike të mirë që ka të rrjedhën e famshme që kërkon skuadra e Tiranës, po ka dhe pjesën teknike me goditje standarde siç kemi edhe. Okay, Alban, me këto dy ndeshje që kemi dhënë tani, kemi dhënë Teuta Partizani, kemi dhënë Tirana Skënderbeu. Me varin je dakord tu? Jo, kemi edhe dy ndërhyrje. Jo, flasim për këtu. Po pa diskutim, kemi edhe dy ndërhyrje të varit. Në këto momente, domethënë, po mos ishte kemi vari. Kemi tek Teuta. Po mos ishte vari. Po. Gjë që un them në ishte një goditje shumë e shpejtë, por arbitri duhet të kishte një reagim në fush. Por e rëndësishme është vendimi i drejtë. Patëm një ndërhyrje nga vari, i cili i kërkoi arbitrit një rishikim në fush, i cili e pa më pas dhe mori vendimin e dur për 11 metrësh në favor të ekipit Partizanit. Momenti i dytë është momenti i 11 metrëshit të... O, ja, i kemi edhe në ekran dhe po shikojmë edhe momentet që janë. Përveç gjithë atyre që u përmendën, Tirana ka dhe urin. Sepse fakti që ka bërë një fazë predatore të gjatë, e shoqëruar me disa ndeshje miqësore, i bën lojtarët të uritur ndaj ndeshjeve zyrtare. Pra hyn me urinë e madhe për të luajtur ndeshje të mirëfillta zyrtare që janë aq shumë dëshiruar për një sportist. Në rastin e Vllaznis, Partizanit, Teutës edhe Laçit, ndeshjet zyrtare për periudhën e muajit gusht kanë ekzistuar, korrik dhe gusht për shkak të aktivitetit ndërkombëtar. Kështu që Tirana nuk ishte një gjë të tillë. Pra imagjino tash një lojtar i cili ka paktën 2 muaj e ca, 3 muaj, pa u aktivizuar në ndeshje zyrtare, me qëfar urije futet në fush për të luajtur ndeshjen. Kjo vlen dhe për ekipet e tjera. E kuptoj. Absolutisht dhe për Skënderbeun, pra, po gjithsesi. Dorisa më thotë... Edhe... Po, vazhdoni. Sa ta Dorisa? Jo, më thotë Dorisa, kur të shikojmë me Vlan... më thotë do më thënë se kur të shikojmë Adilin, thotë në fush me ke parasysh e jo. Qaj, për pami e gjitha. Jo, për gjitha. Për ndeshjen me Vllaznin e gjitha me rase, në ka respektu ka ardhe nga Shkodra, sot ka ardhe nga Largë, thotë kur dhe da japi. Po unë i them, mbas reklamave, se tani duhet shkojmë mirë, pas taj. Oke, do shkojmë direkt në publicitet, më pas dhe rikëthemi në studio. Oke. Tet gola në Laç, fitore e shmëndur e Vllaznis, edhe ati e kemi varë. Adili, i pa imaginush me 8 gola në ndeshje ku luhet futbolli fort zakonisht, midis tyre dy skuadrave, por ndeshja e parë kishte shumë emocion, ndeshje për nervat forta, rraje zemre. Po, them të drejten, e pa imaginush me mirë, po ishte një ndeshje për të knas shpirti, duke filluar prej futbolistëve, stafit dhe gjithë shikuesve që ishe në atë fush. Të them të drejten, unë personalisht jam gëzuar shumë, për faktin se diku para dy sezoneve në vitin tim të parë të Vllaznis, luajtëm në Laç dhe humbëm me një rezultat 5-2. Dhe ky rezultat 5-3, disi më gëzoi shumë, sepse u kthie Kosto për mua personalisht. E kuptoj. Dhe të shënosh në Laç 5 golla nuk është një punë e lehtë. E kuptoj. Keni sulm më të mirë, çka keni bërë tani? Keni bërë ndryshime se si njëoj mirë në zhvillimin. Tek ne në Shkodër thonë e kemi qef pilafin, e kena shtu dozën e pilafit. Pak më shumë. Ke vajnë Shkodër, krap bëjnë zakonisht, unë kur kam bëjt krap. Po pra, pilafin në nëzori Adili, pilafin. Pilaf në krap. Zakonisht e, atë të ure bunës, nuk e ditë, se ti vdes, Dorisa vdes për këto uthimet. Uthimet unë jam e parë. Pa tjetër në Shkodër të ta atje. Do përmendi pilafin dhe provoj. Pilafin e me blan. Po si e ke pilafin? Me qa ushjesh? Qa ushimi ke? Ka ushim të mirë, po tradicionale është ajo. Ka ndryshim ti vetë me blan je nga... Nga Shkupi. Nga Shkupi. Maqedonisht. E njëta guzhinë është si atje dhe këtu? Jo, me ka milaneza i pilafin. Po qa thudi e jo. Si ka mëzim, mos më hami nuta. Jo, e shqiptare. O Riza, Riza. Qa Riza do të... Unë po the milanezi të tradicional. Pësë qa... Një sekund. Futbolin njëjtë është... Shqiptarët një loj lujnë në Shkupë dhe këtu? Po, një loj mirë, po kampionati është maj dopë se në Shqiprinë. Shqipëri është kampionati shumë maj bukur. Sa vjetu bërë këtu? Këtu afërsisht tash në janar do i bëj afër 2 vite. 2 vite. E visim duke është i mua si kur ki 20 vjetë, që e merë topin, del nga zona, flet me ata, takon t'i pozët, i nga trona, ndë, pas ke i problem.
Ti vetëm studje që ke i urtë. Ja, ja, ja. Jo, ti e do më thënë stadium, mua më duke, ti sigur je 5 persona, njërë cigoj në sulm, njërë mbrojtje, njërë anash, njërë me tifozët, njërë me batuta, qa ke probleme me kamerë, fokusojnë që klute me plantë para, nga afer dhe një fare. Në aty më thuj një batut vogël aty, që ndodhë aty të Shkodra që nuk i dim ne, një historit bukur. Po nuk e di kur erdha në fillim, kur erdha në fillim, u takova me njët klubi dhe më tha, shifemi Nadje. Që thot ki Nadje, o zëtri, që thot Nadje, në mëngjes, e përsa është tregojme, se në mëngjes. Që nuk e dije Nadje. Nuk e dije që është Nadje. Ka në Shkodranë djerat bukra pare. E tha një batut bukur, për nuk e dije, a i tha i shtojmë dozën, tha pilafit, do më thënë që ne shtuam gollat në laqë. Arion, Vlaznia, ngellet skuadër pretendente këtë kampionat? Normalisht që ngellet pretendente, edhe Vlaznia, po edhe Laçi, besoj se kemi parë gjithë në Europë, kanë bërë, ndoshta kanë qënë dy ekipet që kanë kryuar lojën më të bukur. Vlaznia vazhdojnë akoma dhe vitin e kaluar ka qënë një ndër ekipet që bënte shumë lojt bukur dhe kryon të shumë. Treviza, kështë shikon ti nga këto ekipet tani pretendente, se analizuam Tiranë, Teutën, Partizanin, Laçi, le të themi Vlaznia. Është vetëm java e parë, sulce, por duke parë ekipet që janë krijuar, miqësore, kupat e Europës, po edhe kjo javë, mendoj që do jenë ato që ishin sezonin e kaluar, duke përfshirë dhe Tiranën, por edhe Dinamon mendoj që nuk duhet ta lëmë pas. Ka bërë një ekip mjaftë të mirë trajneri Bledi Shkëmbi dhe besoj që do të konkurojë deri në fund edhe pse ndoshta objektiv i madh do të ishte dhe arritja në kupat e Europës për Dinamo. Okej, sa duhet të shikojmë edhe një kronik tjetër tani. Patjetër. Kush është rrava? Kemi ndeshje në radhës, Kastrioti me Kastrioti, Kastrioti e ke me Dinamo. Po Dinamo premier, ëh, vjen nga një kategori më poshtë. Shikojmë kronikën më. Në ndecën, e shohim. Zhuba, është Dinamo, vjen bukur, vjen me një fitore, Dinamo që na ka munguar për vitesh. Mua më bëjtë qepi për Dinamo, se unë për ertë fundi që kam të rritu Dinamo, ka qenë para 10 vjetës kur Dinamo zbriti nga Superliga, ka luaj kategorit parë. Dhe mendoj që momenti që Dinamo ka formuar një grup të mirë, ka seriozitet duke filluar që nga presidenca, që nga stafi teknik që ka bërë zgjedhjen e durë, dhe mbi gjitha ka bërë dhe spikatin e lojtarëve të mirë që ka afruar në skuadrë. Të regon që kjo ndeshje, të regon që skuadrë të servit mirë, ka marë ritmin e durë dhe një ndeshje që fitojnë transfer Dinamo me Kastriotin që është skuadrë e vështirë, jep një avantaj shumë të mirë. Është një hapje rëndësishë, bre. Është një hapje rëndësishë dhe mendoj që Dinamo... Një dy i morë nga Shkodra, lojtarë, Imami, Isaevski, e, sa? Mevlan? Imami ka qenë pjesë e Dinamo. Po minu me dakord, po... Imami nga Dinamo ka dalë, po. Mevlan? Imami ka dalë nga Dinamo, mirë, po golin e pare shërën me Vlaninë. Dhe e mori vetën, mendoj se është në forum shumë të mirë. Dhe a i vetë e thotë se është në kulmin e ti momentalisht. Okej, do ju mungoj juve? Mendoj që jo vetëm skuadrë, për edhe mua do më mungoj pak sepse mjaftë mirë u futëm në lojën e Imami gjatë vitit të kaluar. Dhe Dinamo jo se veç futbolistat mirë ka marrë edhe djem shumë të mirë dhe për ato besoj që rezultatët dhe të vinë. E kuptaj. Ka stradit Dinamo për pjesën e koordinimit të njerëzve të edukuar, gjithmonë. Pëlqen ajo qetësia, rizat të ky klub gjithmonë bizotron, ka pas i shkollë mirëfill futbolli. Oke, po ka vasi individuale këtu, do më thënë Imami është një lojtar që në momentin që bie është në kontakt me topin, nuk bie në presion e kundërshtarit. Pra po të shikosh me vëmendje këtë thotë kjo? Këtë thotë që shumë i qetë në marrën e vendimit për të pasuar topin, për të adresuar dhe atje ku duhet, nëse lojtarët fundin panik në momentin që një kundërshtar bën presion. Ky këtë panik nuk e ka. Je frymarrë skuadrës. Je frymarrë, po ti e shikon që lojtarët vinë në pressing sipër, ai e shmang lojtarin e parë që i bën. Kush e kanë qetësinë më të madhe? Kanë mëngjerashët apo ata me djathtë? Ka përshtypjen që mëngjerashët në pamjen e parë të japin këtë përshtypje, që kanë një qetësi më të madhe sepse detyrimisht kur shmangen nga këmba e kundërt ose sallaksi si them. Ja, pra pikërisht, pra, sepse nëse ai ka kraunën e djathtë, ka një me këmbën e djathtë, ai futet për brenda me sallakën e tij. Dhe kush më i qet, Xhallari apo ta kanë të dy Adili, një me djathtë, një me të majtën. Edhe një herë.
Po flasim. Do të bësh një dribl mik i karakteristik me një kemi se kam po problem të dribloj ty unë. Mova nuk është problemi të dribloj ty. Tani ti thua si është një komediat krahasim me një të majtën. Po mund të jenë të dyja. Se kjo nga largi je po opinionet, ti kur i ken studio, jo, ke problem. Mund të jenë të dyja shumë të mira, mund të jetë e djatha më e mirë se e majta, mund të jetë e majta më e mirë se e djatha. Mund të jenë të dyja dobta. Sulcea, sulcea është. Tash ti thua këtu ka katër probabilitete, ti them të katra më rrodhë punë. Mund të jetë diçka tjetër, është diçka gjenetike se Flori ka drejt. Për shembull Iati ka qenë me këmbën e djathtë, kurse i pili me këmbën e majt. Kështu që ato janë pjesë. Pyesim Alban, Albano, sallaksit janë më të qetë. Po pse Albani, Albani do të bëj me dorën e majt, sallaksit janë ata me djathtë. Ja, ka eksperiencë. Po më lepë ta pyes me dorën e majt. E mban bimi me dorën e majt. E mban bimi me dorën e majt. Më lej një sekond ta pyes. Dakor, më pyes. Është sfera e trurit ajo. Dini ka një diçka. Është shumë e drejtë. Është hemisfera e trurit që sallaksit e kanë krah djathtë dhe kanë më inteligjente. I djathti Ka një gjë avantazh që gjuan mirë dhe me të majtën. Kurse i majti nuk gjut dot me djathtë. Po jo më ka rast se fushë pas kush ka qenë lojtar më të qet. Më ja dhe zhuba sallaks. Po zhuba sallaks. Edhe një më se ti. Po zhuba sallaks. Pse e përjashton ti nga opinione tani? Okej, do dalim jashtë radhën, në fakt për ekipin kombëtar ne do flasim pak më vonë. Por me që i kemi jashtë çunat, luajnë kampionatin turk, Odise Roshi, ishte me kombëtarin zjarr në pjesën e dytë. E fusim pak jashtë radhës se në pjesën e fundit do të flasim edhe për ekipin kombëtar. Është kënaqësi që i bashkohet emisionit ton premier Odise Roshi. Odise, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në emisionin e parë këtu në Ora News sezonit. Të uroj suksese atje në Turqi që luan, natyrisht, por edhe me ekipin kombëtar. Ne do i referohemi më shumë ndeshjeve të ekipit kombëtar, që kemi luajtur, kemi marrë 6 pikë nga 9 mundshmet në këto kohë fundit. I ndeshje, le të themi, me dritie në Poloni, pjesë e parë pozitive, më pas nuk vajte mirë. Në pjesën e dytë, në ndeshjen e dytë me Hungarinë, u mblodhëm gjithë, në ndeshjen e tretë, pastaj ishte, le të themi, një ndeshje ku ekipi shpërtheu, por kundërshtari ishte modest. Çfarë mendimi keni për ekipin kombëtar? Në këto ndeshje? Është e vërtetë ajo që thatë, në Poloni kemi bërë një ndeshje shumë të mirë pjesën e parë, por gjithmonë në fund, gjithmonë është rezultati dhe një humbje 4-1 është pak, si do thosha, e vështirë për ne, por pozitive është që ne fituam me Hungarinë, që ishte një ekip shumë i mirë, edhe me San Marino që dije që 100% do fitonim. Tani ndeshjet më të rëndësishme këto ikën u mbyllën, ndeshjet më të rëndësishme për ne janë ndeshjet e tetorit. Qofse ne duhet të vemi në play-off, besoj duhet marrim 6 pikë në këto dy ndeshje, por që janë shumë të vështira, se lozim në... Me 4 nuk shkojmë ne? Me 4 nuk shkojmë? Unë them se na duhen 6 pikë. Me 4 është 50-50, po na duhen 6 pikë që të jemi të sigurt për vendin e dytë. Nuk është 51-49? Jo. Okej, e mora vesh gjysë për gjysë. Unë, Odise, vepruam taktikisht gabim në Poloni që nuk vajtëm base sulmuan shumë të mernin pikën dhe të ishim më të sigurt, apo? Ne deri në minutën e 60 të kemi bërë një loj shumë të mirë, po vetëm se ne na ka demoralizuar ai gol i dytë që morëm që në fakt nuk e besuam, edhe vetë polakët u lodhen në 60 minuta me ne dhe unë shpresoja se do ta kishim marrë një pikë në Poloni, por pasaj ata edhe gabimet tona që janë të pa falqme. Odise, pse nuk luajnë që në fillim në ekipin kombëtar? Njerëzit të duan, të pëlqejnë, ca thonë raket, e ke hapin e madhë, Shqipëria ka gëzuar shumë me ty në kampionatin Europian dhe me golat mëdha. Qa ndodhë? Skemat penalizon? Forma jote jo e mirë? Skema e një dhe është mendimi gjithmonë në fund vendos trajneri. Po. Unë gjithmonë jam mësuar me skemën 4-2-3-1 ose 4-3-3 o 4-4-2. Në fakt në ekipet ku kam lozur unë, nuk kam lozur asnjëherë me skemën 3-5-2. Po. Po Reja do të vazhdoj me këtë sepse është fanatik i kësaj skeme. Reja, sa ti atë di Reja në ekip kombëtar, unë e shikoj, kjo skemë nuk ndryshon. Mos ndryshon dot asnjëherë, unë prapë kur futem do bëj 100%. Ma nuk më intereson se ke dhe lojtarin e kombëtarës tjetër. Odise, ke o gjallarin këtu në studio? E përshëndes. E sigur të është që Roshi është energia e ekipit kombëtar. Që do të thotë kjo gjallari? është... E do dhe si jashtë fushë dhe brenda fushë. Qa bënë? Ja të më thoi o gjallari i gjithë. Do më thosh një gjithë qa bënë dhe një. Ati që ne nuk e dim.
Ta jep lejen ta jep Roshit, ta dëgjojmë në gjë që nuk e dim ne, nuk e shohim. Jo, është vërtet, është një njeri shumë pozitiv i cili jep pozitivitet që gjithë kohës. E, Shakara, bën atje, bën ato lojrat? Prandaj po them, është energjia e ekipit tumtar. Shaka me të gjithë, ngre moralin, çdo lojtari aty që tjetë samë në forum kur të putin. E, po tani futesh të veteranët në ekipin kombëtar, bërë ka i vite, unë të majmënd kur ishe djali ri, flisnim lojtari me perspektiv, tani e veteran. Tani jam me i vjetri, dhe thosham. E, me i vjetri, po kur shikoj kur lu futbol nuk je me i vjetri, je mirë, je, fortje. Jo, dukem, unë akoma në fytyr dukem si 20 vjetë, që pa është iste numra ti. Në fytyr? Okej. Por, si po shkon aty në kampionatin turk, më thuaj pak, lute? Mirë, ishte ndeshja e tretë e kampionatit turk sot, fituam një ndeshje 2-0. Dhe tani shpresojmë që të ecim sa mirë, sepse liga e parë turke ka një konkurencë shumë të madhe. Odise, unë të falenderoj për këtë lidhje, e di që nuk e ka, po një ditë tjetër do bizetojmë pak më gjatë. Okej, nuk ka problem. Ti japim shpres, ti japim në i mesaj tifozve kuqezi që në ndjekim për ekipin kombëtar? Tifozve kuqezi, kemi shanse, se një ndër kemi ne, kur do shkojmë botror? Shpresoj që të jetë stadiumi 100%, jo 30% ose 50%, se kjo pandemia në faqohet. Po pse qaj ju jep, jo me gjithmën se djoj këtë klishen, kur janë njerëzit në stadium, me gjithmën një nga smon, kur janë ata, bëni tjetër njerëz? Po normale, në kemi një vitë në gjusim që lozim pa tifozës, që ndeshja me Francës që kemi qenë në shpi që u apë stadiumi... Oke, e kuptoj. Stadiumi ri dhe tani shpresoj që mos të ketë... Oke, të bëj një pytje të fundit, po... ...sa 30% ose 50% dhe hyrjeve, ose ata të vakcinuar, pa vakcinuar. Shpresoj që t'jenë 100% në stadium ndeshja me Polonin. Oke. Gjithë tifozës, sepse janë një mbështetje shumë e madhe për ne. Odise, të bëj një pytje. Shiko, mu më pëlqenë, gjithmonë ka pëlqyra jo lojë, jo të thashim ose përsërisi, me vrape, me hape, me sprint dhe raket. Kushtë të qmënë ty që të kurdis më shumë në futbol? Ke një njeri ose një arsye që ti qmëndesh e nuk majesh më, në ndeshje të ndet më të mira? Mund tjetë e dashura, babaj, ku di unë tifozët, nuk e di, një gjithë të bënë, që të potë... Komtarje. Komtarje të rëbonë, në? Rumbullimi me komtarën, po. Bënë tjetër njeri? Po, transformojmë komplet si njeri. Okej, faleminderit. Shumë faleminderit. Si e thonë turqish, gule, gule? Faleminderit. Të shëkyre dhe... Mirë tani, se je bërë dhe poliglot në shumë gjuhë në vëndet ndryshme. Të falenderoj, Odise? Faleminderit dhe të i përshëndes gjithë. Okej, Dorisa, jepi i përshëndetje, Odise, stani. Të përshëndesim. Grupafsh. Okej. Ngelemi pak, jemi të Superliga, thamë, folim për komptarën, do rikëthemi prap të komptarja. Kemi një stadium të ri, e Gnatia ka stadium të ri. Do të shikosh që këpamjet si ke, se vdes të shkosh në për stadiume, për ti do të era Albania. Do shkojme në Lorë. Të gjithë ambjentet janë bashkohore, të reja, kjo stadium është bërë nga zeroja, edhe fusha ku ne ndodhemi është, mund të them, një ndër fushat më të mira për të luajtur futboll. Në Shqipëri, stadiumi ndodhet vetëm në fazën e parë të tij, sepse i gjithë është me tre faza, kjo është tribuna kryesore, që sot të e shohim të mbaruar dhe në gjendje për të zhvilluar ndeshjet, kemi dy fazat të tjera me tribunat ballore dhe akomodimin për ekipit tonë. Shpresojmë që gjithë shka të shkoj në mënyrën e duhur dhe ne të vazhdojmë këtë rrugë që kemi nisur dhe lartë me lartë të fek natja. Vjetë, kjo që shikoni këtu s'ka egzistuar farë, ka gjeni fush sportive, kështu që normalisht është bërë një punë kolosale nga presidenti edhe stafi ti. Mendoj që bashkë
pjesën e ndërtimit stadiumit erdhe dhe ngjitjen superiore, diçka pra janë dy gjëra shumë të mira për qytetin. Mendoj që do rrisë cilësinë e lojërave tona, po edhe të kundërshtarit pa diskutim, dhe pastaj patjetër që edhe njerëzit apo tifozët do jenë shumë akomod me këtë stadium. Tifozët shfaqen të kënaqur që do të kenë mundësinë të ndjekin ekipin e zemrës të luajë në një stadium të ri dhe me kushte moderne. Është një dhuratë, është një mrekulli për qytetin e Rogozhinës. Stadiumi është në parametrat të shkëlqyer që kjo është siç për mua Rogozhinës e ka bingo për stadium. Ka marrë nga Lushja për par Rogozhinë, po ka bërë një punim të shkëlqyer të stadiumit. Stadiumi Rogozhinës është një nga stadiumet që kemi s'ka panë e Rogozhinë deri më sot. Edhe mund të them nga stadiumi më të mirë të Superligës. Stadiumi shumë i bukur, super. Gjë e më mirë për qytetin e Rogozhinës. Mirë, Trevisa, stadiumi Egnatia, stadiumi i ri, si e shikon ti tani pozitiviteti? Më vjen mirë një herë që në kategorinë superiore vazhdojnë të bëhen stadiume të reja, se kjo jo vetëm ndihmon në futbollin shqiptar, por dhe ato lojtarët e shkret nuk rrinë më të lanë me ujë të ftohtë, po kanë kushtet komode dhe tifozët tani mund të shkojnë shumë rehat, mund të marrin motrat, gratë, fëmijët. Nga pamjet kushtet ishin të shkëlqyera. Mendoj që po, ishin kushte shumë të mira, por siç e tha dhe Flori që po diskutonim gjatë kronikës, stadiumi ka tre faza dhe mendoj që do jetë akoma më mirë. Patjetër, është vetëm fillimi. Me vlanësia është infrastruktura Maqedoni më e mirë se këtu te ne, nëpër stadiume? Të them të drejtën, infrastruktura nuk është hiç e mirë në Maqedoni. E thuaj si shqiptar apo je objektiv në këtë? Jo, objektiv jam, sepse e di të gjithë. Sepse stadiumi i Shkupit është shumë i mirë, i madh. Tash u ka rregulluar i Shkupit, se nuk ka qenë, zhveshtorët janë shumë të vogla, se jam të Shkupi. Vetëm ai është, në vendet tjera s'ka. Arena Nacionale është. Vetëm ajo. Në vendet tjera pastaj. Arena Nacionale është pastaj tjera. Sepse ne kemi disa këtu tani. Po të them të drejtën, kur erdha në fillim në Loroborit që mbeta i habitur se nuk e dija se në çfarë ngjendje është era e parë që Dolozja në Shqipëri. Dhe mbeta i habitur, pastaj në Elbasan Arena, pastaj në stadium e Tjena, Air Albania, që nuk diskutohet, është një ndër stadiumet më të mira. Kështu që infrastruktura në Maqedoni shpresoj në vitet e ardhshme të ndryshoj. Në fakt, Egnatia ka nisur keq kampionatin, e shikojmë pak kronikën, ka ndërtuar stadiumin, por nuk ka ndërtuar fitoren. Shojmë kronikën. Mirë, jemi rikthyer nga kronika për këmbëtarin ton, e kush më mirë se Hoxhallari që është vetë futbollist të këmbëtarës, mund të na flasë më shumë rreth këtyre ndeshjeve. Po, unë them që këto tre ndeshje ishin ndeshje pozitive, duke përjashtuar atë rezultat 4-1 me Poloninë, ku deri në minutën e 60 besoj se ishte një lojë e kënaqshme, ishte loja që zhvillua me Ungarinë dhe me San Marinon, por ai gol i tretë i pësuar që organizoj ekipin i cili u othë në sulm për të këthyre rezultatin. Ajo penalti me varë, se u përmënd varë i këtu, por ati nuk u përmënd, nuk u përdor fare varë. Sot të rastet që UEFA sjell për të parë, një nga rastet ishte rasti jonë, një komtarës tonë, gabimi arbitrit dhe mos ndërhyrja e varit në momentin e sepse është gabim i qartë dhe duke. Lojtarët vajten atje protestojnë gjithë. Mana jo, pse aji arbitër nuk e bënë? Sepse ajo nuk është godit e këndi. Ajo nuk është godit e këndi, sepse manet goditet në këmën e djathë dhe me këmën e majtë manet topin e në zërë fundore. I vajten 10 lojtarët të ekipit shqiptar. Ja bëjnë gjithë me duar, ja bëjnë gjithë me duar, ja bëjnë këshu, mana e ndërshkohet. Aji arbitër, pse nuk e shikon vari, ma shpjegoj? Nuk i ka dhenë vari rekomandim për rishikim në fush. Po pse, po mos ja dha vari, kjo vetë nuk vendos? Arbitri vendos vendimi për fundimtar duke par rekomandimin e varit. Në qovë se vari nuk ofronë... Pra, du të jasërojmë njerëzve këta. Në qovë se arbitri vetë... Nuk më lemua, nuk më pyete. Po jo, po të pysë. Po të ashtë të kërë, po më zërruja unë, pra nuk më pysëja. Po jo, nuk është shumë. Ti nuk e di se kur da bëj pytje në unë. Për qëpar të pytja për gjera tjera, ta një e dija dhe ekipi komtar është rasti flagrant me manaj. Vari në këtë moment... Glik në atë moment e godet pastor. Ishte qartazi godite në këmën e manajt. Arbitri ka bojtu ka dhënë goditje këndi. Në këtë moment, vari duhet të ndërhynte për rishikim në fush. Dhe arbitri pasaj, bas rekomandimit të varit,
duhet të shkonte të shifte rishikimin në fush, bante vendimin e ti të gabuar në këtë rast, ose merrte vendimin e drejtë duke dhënë 11 metrash për ne. Por nuk ka ndërhyr VAR-i dhe unë këtë po të them. Sot në një nga klipet e UEFA-s të dërguar te ne, ishte rasti i gabimit jo vetëm të arbitrit, por edhe të VAR-it. Në mos në rrugë. Do dënohet ai arbitri, do dënohet. Dorisa ta dënojnë atë arbitrin që s'na dha penalti. Po, si e vesh dakord? Sa ndeshje? 5 ndeshje mos do arbitroj çfarë? 5 ose edhe më shumë. Edhe çfarë mendimi, edhe çfarë mendimi kishte për varen një show i këtij? Cili? Para 3 vjetësh. X-i. X-i. Pa, ç'është vari tha? Vari tha i televizori pak internet edhe njëri që shikon aty, domethënë, ky ishte Stefa. Jo, ishte se hyshte Stefa, domethënë që mund ta nxjerrën linj tani. Po, mund ta nxjerrën, mund ta nxjerrën linj se nuk e di, është vërtet. Mos flit, kam thënë një herë për njerëz që nuk janë në studio. E dinte kështu. Po jo, jo, do flas për ata që janë në studio, do flas për ty unë. Po jo, do flas për ti ja ku ke televizor në xhallarin, ti bëj pyetje Adilit, ke xhupën. Tani me Stefën, ç'a lidhje ka Stefa kështu? Kështu e dinte edhe ti, ndoshta je i keq kuptuar për varen. Sepse e tha një televizor, pak internet edhe një njeri që shikon aty. Mirë. Zhupa, pozitive këto ndeshje të ekipit kombëtar, apo humbëm diçka, mund të merrni më shumë? Ja, unë mendoj që janë pozitive. Pavarësisht nga ndeshja e Polonisë, mendoj që fut skuadra fut me pat një përgjegjësi më të madhe për sa i përket pjesës emocionale. Megjithatë, ishte një ndeshje e cila u humb nga ekipi kombëtar, po rikuperimi u bën ndeshje me Hungarinë dhe ndeshjen tjetër, ku ne jemi në objektiv. Mendoj që pjesa më kryesore që dohet pjesa e vazhdimësisë. E dëgjoj me vëmendje edhe Rean që tha një gjë jashtëzakonisht pozitive, që tha unë kërkoj në këto momente nga skuadra që lojtarët të cilët janë pjesë e skuadrës të jenë me minuta të plota. Nëse skuadra do jetë me minuta të plota, mendoj që të dyja ndeshjet që do jenë, qoftë me Hungarinë, qoftë me Polonisë. Skuadra... Bajrami, një emër që vjen nga ti e nga Shkupi, ai është nga nuk e di saktë se është. Tetova, Tetovarësh me origjinë, lojtar i mirë. Lojtar që i jep kreativitet mes fushës. Shiko, sulçe ne në këto momente duhet mendojmë që skuadra të marrë rezultate. Pastaj ato që tha Xhallari. Xhallari si merrni vesh atje? Jo të gjithë me gjuhët e me kështu, se ca e kanë shqipen çik. Gjithë shqiptar janë aty, dakord, po sigur nuk flasin gjithë mirë shqipen. Apo gjithë. Gjithë mirë fare? Po për gjitha grumbullimet që kam thënë unë, gjithë shqip flasin. Okej, atë me çunat ka klim, ka jo çunat janë gjithë normalisht që flasin shqip, po e kam llafin duhet ta permisojnë çik shqipen se kanë jetuar shum broja ose të tjerë që kanë jetuar jashtë kanë me thekse me gjithë shqip normalisht shqiptar janë çfarë janë ajo është si është klima në ekipin kombëtar atje kaloni mirë çfarë bëni është një klima mirë gjithë janë të bashkuar me njëri tjetrin nuk janë disa që luajnë në nivele të larta t'lejmë janë çuna. Jo, s'ka lidhje fare klubi Buj, ha? Nuk kanë lidhje fare, janë thjesht janë çuna të thjeshta. Në free time çfarë me letra, çfarë bëni, çfarë luani, çfarë ku? Çfarë është trend tani? Apo gjithë me telefonat. Dorisën e keni parë? Në kampionat evropian që shkëlqeu. Shumë prezantim. E njohin aty te Tirana? Po nuk Skara Muhabezi. Skara Muhabezi. Ja bjer tani e mbrapa. Po Flori. Atëre ekipi kombëtar luajë 3 ndeshje. Në rastet të veçanta, sepse zakonisht janë luajtur 2 ndeshje. Dhe në mënyrë automatike, zhduku një fjali që ka qenë e vazhdueshme. Përgatitja fizike për ndeshjen e dytë. Pra luaj mirë në të parën, tash luaj në të tre ndeshjet, përprit pra tani, mos më ndërprit mua. Ju nuk të ndërpres. Orën e kemi, dëgjoj, orën dhe shtynë. Dakor, më lejo. Nuk e shtym dot se ka programacioni, nuk ka. Atëherë lutem. Atëherë, të treja ndeshjet, të treja me super intensitet, të treja ndeshjet me lojtarë të ndryshëm. Dhe të treja ndeshjet janë luajtur shumë mirë. Pamarsisht se ndeshjen e parë ishin gabime që mund të rikuperohen, që e bën ekipin të stonoj, sidomos ai goli i dytë sepse përfundimi i pjesës parë 1-1 do sillte një panoramë tjetër. Dhe për këtë arsye, mendoj që ekipi kombëtar meriton një dorëzgjidhje të madhe. E meriton, por shikojmë me kalendarin sepse na ndihmon që ta shikojmë këtu nga regjia. Është interesante kjo që të them. Okay. Të shikojmë kalendarin që ta bëjmë kalendarin më... se nuk do të jepja fjalën. Po kalendari është interesant që dim se çan ndeshjesh, mirë çan ndodhi. Po ja shikojmë, këto janë Dorisa, shikojmë. Ë? Ndeshjet Polonia ka këto ndeshje. Polonia do të luajë me San Marinon, me Shqipëri-Poloni. Shqipëri-Poloni, Andorra-Poloni dhe Poloni me Hungari. Këto janë ndeshjet. Kjo është për Polonin. Se nuk më të lehtë këta çoj logjikën deri në fund atë që tha dhe Flori. Fizikisht skuadra është shumë mirë.
Kjo është një bonus shumë e mirë. E dyta, trajneri bëri një zgjedhje shumë dur. Lexoi jashtëzakonisht mirë gjatë stërvitjes njerëzit dhe ndrimet që i bëri spikatura. Kështu që kjo tregon që të dy anëtesha që do vinë, qoftë se këta lojtarë do kenë 100% minutave nëpër klubet e tyre, do jetë një gjë shumë pozitive që Shqipëria të ketë kualifikimin ose dalin play-off. E në vendin e Shqipërisë, të shohim në Shqipërisë? Po, do shikojmë edhe ndeshjet Polonia dhe Ungaria dhe Shqipëria. Janë dhe ndeshjet e ekipeve tjera, pra tabela e ekipeve na vjen tani, është kjo, ishte Polonia që ne pak më parë, e kishim këtu, do t'japim gjithë programin e ndeshjeve. Riza, se ti shikon. Si pas kësaj, në më dhënë, ato ndeshjet që janë qartësit të fitushme, pra Andora dhe... Kanë 6 pik, Polonia. 6 pik të garantuara. 6 pik. Dhe pasaj, do t'vinë Shqipëri, do t'luaj dhe me Hungarin në fushën e saj. Mirë, ja ku e kemi ndeshjet e Hungarisë, ndeshjet e arshme. Ja dhe Hungaria, programi Hungarisë për këto ndeshje. Angli, Hungari, Hungari, San Marino dhe Poloni, Hungari. Okej. Dy ndeshjet tona janë vetëm. Dy ndeshjet tona janë tani. Shikojmë edhe grupin e Shqipërisë, Dorisa më ndihmon. Po patjetër, është Hungaria me Shqipërinë, Shqipëria me Poloninë, Anglia, Shqipëri dhe Shqipëri Andorra. Ndeshjet e tetorit e vendosin grupin. Okej, këto janë ndeshjet. Në fakt ne vazhdojmë diskutimin dhe regjia mi lë pas krave të mirë të Dorisës që ti shikojmë, dhe kjo është edhe panorama e këtyre ndeshjeve, Riza, të cilat kalendarin e ka më të mirë ekipi polak? Jo, kalendarin mund ta ketë, sepse ka një ndeshje të lehtë më shumë, po ka dhe një ndeshje në Shqipëri. Po t'i referojmë... Ta nisim me këtë teorinë, po... Kjo është teoria, se shiko, po ta nisim... Nëse neve fitojmë... Po kemi dhe në Ungari. Ata kanë dy, po kemi dhe në Ungari. Bëj si dush logaritë. Si bëhet? A gjove, si ta Roshi, pos morën gjashtë pik ta Roshi, pa gjove Roshin. Pak më parë foli për ekipin kombëtar. Roshi është Roshi, unë jam Albi. Po pra. Roshi për logarit. Si futbolist, unë përsi inxinier. Është e vështirë, me 4 pik. Me 4 pik, po thot Albi, një e merë në Angli, marë më abenit e 5. Po ja prakve një unë gjallari, lojtar e ekipin kombëtar. Ne luajmë në Angli, kurse... Fund fare në Angli, po në fund fare në Angli, Anglia ka i... Kurse Polonia nuk ka ndeshje me Angli. Roshi referohet edhe golavarazit. Po ja për mirë Roshi, po gjallari, ja, lojtar e ekipin kombëtar, thot me 4 pik e të vështirë. Si do të dalësh? Nuk dele sapi, nuk dele logaria. Me 6 pik e ketë sigurt nuk futesh falje në golavarazit. Kurse me 4 pik mund të futesh në golavarazh me një skuadër tjetër. Po si golavarazh, ti ndeshje direkt me Polonin i errafur. Flas për Polonin, unë flas për grupet e tjera, sulçes, se mund dalin barazim, që do futesh në play-off. Flasi për Hungarin, jo Polonin, Polonin këtu. Kupton? Po Riza, se ti po pra nëse fiton me Polonin, kjo është pikpyetja e madhe. Po gjitha këto janë, shiko, këto janë gjëra që do i përkasin një periudhë të dytë. Lere të tikzohemi momentit që kemi fituar dy ndeshjet e fundit, që kemi qenë një ekip kompakt, që kemi 28 lojtarë të cilët nuk kanë qef mbetje pse nuk kanë qenë pjesë e formacionit, që trajneri është i kënaqur që gjithë opinioni është pozitiv, dhe le të shpresojmë që me këtë frymë... Çka është lojtari më i mirë për ty, mendimin tim? Lojtari më i mirë është grupi. Dhe padyshim që një duartrokidhje i merit veçantë merr dhe stafi juridik i Federatës Shqiptare të Futbollit për rikthimin. Unë them unë të them lutem se ai më i mirë del automatikisht. Unë të them lojtari më i mirë thjesht Federata. Edhe diti se ai lojtari që luaj dhe që ishte shumë i mirë në ndeshje me Hungarin, mori visto në gjykatë. Atëherë, po ja pra këtë, po si do luaj federatën, po tema ideali që bë, ai që si vin gjërat automatikisht. Femra si duket ekipi kombëtar i Femrës? Ah, tash po, ja ta shikon. Ja se kemi edhe pamje mbulim. Tu e permisove. Tu e permisove. Deri apo pyetjen tash Dorisa që flas më. Po pikrisht pra, ja, Dorisa e mam e kishte. Jepi. Po më thuaj për ekipi Femrave si ju duket. Riza, edhe këtu dua një ndër Femra që mund të ketë spikatur më shumë. Me çete me kish. Atë me Gidoçi e një, me Gidoçi që bën gola. Ne jemi në startin e eliminatorëve të kampionatit botror Australi 2023. Jemi një grup fuqishëm, me ekipe nivelit shumë të lartë, si që është Norvegjia, e cila në raport me një ekip meshkujsh mund të krahasohet me 5 ekipet më të mirat e Evropës. Ja, Riza, e kemi dhe pamjet e vajzave, por pikrish ka këto ndeshje. Kjo ndeshje e kampionatit, midis Vllaznis dhe Apollonis. Po, normal. Është rritur dhe cilësia e kampionatit, apo jo? Ndeshje testuese të kampionatit të Erlbenjes. Pra, kemi kundërshtarë Norvegjin, Polonin, Belgjikën, Kosovën dhe Armeninë. Kemi një hof cilësor të futbollit femrave, apo jo? Absolutisht, ka një vitë. Edhe me Vllaznin, me Juventus. Vllaznia e cila, po tash i po i the, oj thuaj ti, u di them unë. Bashk.
Dorisa dhe jerë. Pra, futbolli femra po ecën, futbolli femra ka një arritje, vllaznia është një komponent i rëndësishëm për futbollin e femrave në Shqipëri dhe për ekipin kombëtar, sepse pjesa më e madhe e lojtarëve janë në ekipin tonë kombëtar. Ndeshja jon kryesore është në datën 16 shtator, Shqipëri-Kosovë në orën 19:00 në Elbasan Arena. Fantastike, ta mbështesim, do jetë ndeshje interesante. Me që jemi në Kosovë, ne shkojmë Kosovë, shikojmë Jon Ajetin, i klan Kosovës atje, na flasi pak. Jon, përshëndetje. Përshëndetje, Sulqe, përshëndetje edhe për gjithë pasuarit atje në studio teknik. Si ke parë këtë ndeshje, një koment shkurtër për futbollin e kombëtares? Tonës këtu dhe përfaqësuesës atje. Në studim ju keni pasë dy fitore, ose kombëtaria shqiptare ka pasë dy fitore, kurse ne kemi pasë edhe kundërshtarë gjatë të kur, kemi arritë, në fakt, kemi Gjeorgjin, por që ne Greqin dam pikët, kurse natyrisht ndaj një Spanje humbëm. Kemi pasë një cikël ku në fyrë të këtëtorët edhe ka pasur prurje të reja, edhe futbolistët janë bashkuar me Kosovë dhe ka marrë minuta në fakt. Për dyshe, atmosfera ka qenë e mirë, por që është kërku me pas pak të një gol kundër Spanjës prej rasteve të cilat i kemi pas, me që atë është besojnë tash në këtë ciklin e radhës të shkojmë më mbarë. Kurse për Shqipërinë, që kemi të dumë që arritëm të fitore dhe në fakt janë me gjasa shumë të mira që dalin edhe nga grupi, pse jo mundësit e kanë tash do të që t'i realizojnë. Oke, kampionatin e keni filluar, emisionin e keni filluar, aty që bëhet, se ne sot e filluam këtu në RTV Ora së bashku me Dorisa Keçanin, është emisioni premierë dhe ti si miki emisionit i e për informacionit një gazetar i njohur në Kosovë. Na informosh pak për kampionatin atje, por dhe për këta djemt shqiptarë cilët aktivizohen atje, se kemi disa emra, apo jo? Tjetër, në fakt, janë një numër i madh e futbollistëve që vinë nga kategoria superiore. Fillimisht, urime për këtë edicionin e ri, për ty, Altin edhe për Dorisën. Edhe kemi sa më shumë emisione të mbara dhe të mira, sukseshme me analiza shumë të mira. Le kampionatin e kemi njësë, në fakt, kemi pushu kështu aktivisht emisioni ka vazhdu gjatë gjithë kohës, por sezonin e kemi njësë, tashme jemi në gjiro me tretë, kemi pasur tre gjiro mjaft gola me lojtë mirë, po ende nuk janë është blokuar nëse mund të themi skuadrat pas përgatitjeve dhe plus pas këtaj pushimit të kombëtarëve. Futbollistët që ka kategoria shqiptare në vërtet po tregojnë cilësi shumë të mira, po flasin për edicionin e kaluar, për shembull Gerard Progni apo edhe Savjen Lilaj, e futbollistë tjerë të cilët ndoshta nuk i kujtoj tash Poliçi, për shembull portieri Enea Koliqe, disa të tjerë me përvojë që kam pasur e kam bërë edhe më interesant dhe më garus kampionatin që unë me kaluar që ka qenë një aftë i duftuar. E duhet një të njëftaj që nëse nuk e dini, Kosova, tashma për Federata Futbolit Kosovës, ka filluar edhe me sistemin parë. Kështu që është një rësi, përveç kësaj edhe suksese që kam pasur klubet kosovare si vjetë. Fantastike! Përkatësisht Prishtina. Mirë, që klubet e Kosovës në arshëm, sepse në shumë rëndësishme më falë sulë që edicion në arshëm 4 skuadra nga Superliga Kosovës dhe të garojnë në gara të UEFA që shumë rëndësishme për një kampionat dhe një 2016 është pranu në UEFA. Jon, në fakte kemi kohën e kufizuar, naturisht ishte emisioni premier dhe bëm një lidhje, ne do jemi sërish në lidhje tjera me ju, sepse gjithmonë vinë informacione, tashmë shumë lojtarë tanë luajnë atje, dhe naturisht edhe djemë nga Kosova luajnë kampionatin shqiptarë, është bukur, dhe do shkëmbim dhe këto, le të themi, eksperiencët në për emisione televizive. Tjetër, pa tjetër, shumë falënderit dhe ju përshëndes gjithë në studio. Falënderit, të përshëndesim. Ha, tani, se më the, doje të shkoje, falemderit Jon, edhe njërë tjetër, okej, duhet të shkojmë tek studio tjetër, kush është gazetari Jon? Doja, direkt, doja që të kaloja pa tjetër të flisje me gazetarin ton, Drilon Gjepolaj, për të na informuar më shumë për të rejat e fundit. Përshëndetje, Drilon. Mirë mbroma, Altin e Dorisa. Mbroma. Përshëndetje dhe të ftuarve në studio. Përshëndetje. Drilon, na informo pak për të rejat më të fundit në lidhje me këtë javën e parë.
Atëre, me Serina kemi shumë shqiptar, Rysa ishte titular, ndëshkojt me karton verd, performanse mirë, por nuk mjafton për Lazio, që më poshtet nga Milani 2-0. Ajo që ka të rejë që më tepër vëmendjen e medjave italiane, është sherri ndodhur në fundin e takimit, ku trajneri Maurizio Sarri ndëshkua dhe me karton të kuq, pas një debati me futbolistin e Milanit, Sarri Makers, i cili festoi para pankinës Lazios. Ndërkohë, Berisha ishte në stol, nuk preferua dhe në këtë takim nga Torino, që fitoi 4-0 dhe vazhdon një ecuri pozitive në kampionat. Edhe Marash Kumbulla, mbrojtësi i kombëtares i cili ishte titular në këto tre takime, nuk u grumbullua fare nga trajneri Jose Mourinho, i cili duket se nuk e preferon dhe nuk është pjesë e planeve të tij tek Roma, duke mos qenë as pjesë e ekipit për këtë sfidë. Jepi drejton se jemi në fund, lutem. Atëherë një gjë pikante, fillimisht është një dëmtim horror, regjia na ndihmon edhe me pamjet. Mos na jep horror tani, më na frikson. Në Anglisë, sulmuesi i Liverpoolit Elliot, i talent i jashtëzakonshëm, është dëmtuar rënd, ka thyer këmbën. Në gjatë ndeshjes me Leeds United, futbollisti struik një ndryrje shumë të ashpër dhe dëmton. Ja ky është momenti, është kritikuar gjerësisht në shtypin britanik, një ndryrje e frikshme. Për statistik, Liverpooli fitoi 3-0 ndeshën, por gjithë ka ndërguar mesazhe se prandaj duhet kujdes futboll se shëndeti i futbollistëve mbi të gjitha, duhet mos harrojnë që janë njerëz ata që luajnë atje. Pa diskutim. Mirë, okay, për të vazhduar, duke qenë se edhe kemi pak minuta në dispozicion, një video e cila është bërë virale në social media, një mace është bërë shumë e famshme në mace. Po, një mace. Ka marrë rreth 5 milion shikime, regjia na ndihmon, ishte në stadium gjatë një ndeshje në futbollin në Amerikë. Ky është momenti. Dorisa duket e ka pritur një tifoz aty, shikoj. Maca qëndron për disa sekonda e varur tek tribuna. Shikoj, ja ta shikojmë edhe një herë drilon se nuk e shikojmë tamam. Më duket e ka pritur se ky është momenti, sepse e shikoj nga brohorimat që shikoj si bëjnë. Domethënë ka shpëtuar, është si gol. E kanë pritur. E presin gjithë tifozët më pas. Po ku ka ndodhur kjo? Ku ka ndodhur? Drilon edhe një herë, lutem, ku ka ndodhur? Ka ndodhur në Miami gjatë një ndeshje në futbollin amerikan. Macja më e famshme në planet për momentin. Kjo është macja më e famshme e cila është bërë virale, është e komentuar. Mirë. Po eca thotë. Drilon, të falenderoj për informacionet. Shikojmë edhe javën e fundit ne këto dore, Dorisa. Natën mirë. Faleminderit Drilon. Shikojmë dhe kalendarin e javës së fundit dhe falenderojmë edhe të ftuarit dal nga dal. Është java e fundit, java që do vim në vijim, që do jetë shumë interesante. Duhet të themi sepse po më thon mua nuk kam më kohë. Shkojmë te prezantimet një tek përshafimet dhe falënderimet gjitha me radhë. Eduard Albano faleminderit, Mevlan faleminderit, Flori faleminderit. Falenderit Hoxha Allarit, falenderoj Florian Rizat, falenderit edhe njerë Mevlan Adili, Albano Janku dhe Eduard Zhupa, gjithve ju falenderojmë. Dorisa, ishte premiera kjo e jonë, por ne do jemi sërisht të djelën e arshme. Ja t'ja themi dhe javën e arshme, deshjet janë këto. Dinamo Laçi, Skënderbeu Partizani, Vllaznia Teuta, Tirana Egnatia dhe Kuksi Kastrioti. Mirë, ne do jemi sërish javën e arshme në të njëjtën orë, ditën e diel, së bashku me Dorisa Keçanin, orën 21. Deri atëherë, kalofshi sa më. Ju të kaloni shumë bukur.